Ngjarjetërisht ndahet nga jeta ish kryetari i Bashkisë së Durrësit. Është ndarë nga jeta ditën e sotme Tomor Golemi, kryetari i parë i Bashkisë së Durrësit pas rënjes së komunizmit. Në lidhje me këtë lajm ka reaguar edhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Enge Lejda Libeaj. Ai i shkruan se Golemi ishte një demokrat i vlerave të jashtëzakonshme njerëzore dhe një pushtetar shërbëtor për qytetin e Durrësit dhe për qytetarët e tij në vitet që shërbeu si kryetari i Bashkisë Bregdetare. Me dhimbje të thellë mësova sot për ndarjen nga jeta të Tomor Golemit, kryetari i parë i Bashkisë së Durrësit pas rënjes së komunizmit 1992-1996. Tomor Golemi ishte një demokrat i vlerave të jashtëzakonshme njerëzore dhe një pushtetar shërbëtor për qytetarët e Durrësit në vitet që shërbeu si kryetar bashkie i kësaj bashkie bregdetare. Për mua, për demokratët e sidomos për qytetarët e Durrësit, do të mbetet gjithmonë në kujtesë si një njeri me vlera të jashtëzakonshme dhe një shembull se si duhet të jetë një politikan në shërbim të popullit të vet. Ngushëllime të sinqerta dhe të ndjera për familjen, miqt dhe për të gjithë bashkëqytetarët e tij dursak. U prefsh në paqe Tomor Golemi.